Nëse lexon mediat serbe, si gazeta, portale, tabloide, televizione apo edhe radio, tema e Kosovës është shumë e pranishme. Natyrisht sipas këndvështrimit të palëve, dikush më radikale, dikush më liberal logjikisht, aq sa mund të ketë të tillë në Beograd. Nga ana tjetër, mediat e Kosovës përveç ndonjë recensioni sipërfaqësor nuk ndjekin situatën politike në Serbi kur në fakt duhet ta bëjnë. Po të marrim një rast analog të situatës armiqësore mes Greqisë dhe Turqisë, mediat e dy vendeve informojnë dhe analizojnë me ollësi çdo zhvillim politik, nga që jo thjesht ka interes politik, por ka edhe rëndësi për të kuptuar se çfarë mendon armiku. E në këtë sordin erdhëm sot kur shefi i diplomacisë së BE-s, Josep Borrell, i ka kërkuar kryeministrit të Kosovës Albin Kurti që serbët e Kosovës të lejohen në referendumin që mban Serbia të dielën. Referendum të dielën, realisht është shumë i rëndësishëm, madje delikate i rrezikshëm. Aleksandar Vučić i ka kërkuar serbëve që të vendosin nëse do të ndryshojnë kushtetutën. Nuk bëhet fare fjalë për preambulën e saj, ku Kosova cilësohet si pjesë e Serbisë, por për gjyqësorin. Serbia do të vendosë atë që Shqipëria e ka kaluar në vitin 2016, pra reformën në drejtësi, ku sistemi gjyqësor do të drejtohet nga një KLG dhe KLP fiksi në Shqipëri. E më pas do të nisë procesi i vetingut. Një nga politikanët më perëndimor të Serbisë, kreu i Partisë Liberal-Demokrate, Çedomir Jovanović, edhe pse është kundër Vučićit, ka bërë thirrje për të miratuar ndryshimet kushtetuese. Në një deklaratë të postuar në rrjetin social, Çedo thekson se serbët duhet i thonë po referendumit për t'u ndarë nga e kaluara. Ata që nuk e kuptojnë se referendumi nuk është në mbështetje e të Vučić, por një rrezë shpresë për zhvillimin e demokracisë, bëjnë një gabim të madh. Harruam se si u zhvillua votimi në Serbi në nëntor 2006 për 2 nete 3 ditë, ku fletët e votimit u manipulua në të gjitha mënyrat e mundshme dhe të pamundura. Pra ne duam një gjyqësor të pavarur, sa më të mundshëm, të votojmë pro, shkruan Çedomir Jovanović. Në këtë atmosferë, a ka lidhje Kosova në gjithë këtë meselë? Jo aq shumë, por edhe krejt pak jo, nga që Bashkimi Evropian hyn si aktor i rëndësishëm në veting si në Shqipëri. E nga ana tjetër, mund të krijojë trupa gjyqësore të ndryshme nga ato aktuale, nëse një vendim për Kosovën do të përplaset në to siç edhe pritet. Albin Kurti ka marrë një vendim të ashpër të fortë edhe kur ka marrë presionin nga kreu i diplomacisë së BE-s. Sipas kryeministrit të Kosovës, nuk do të ketë qendra votimi në Kosovë përveç zyrës së ndërlidhjes së Beogradit, një farë ambasade kjo, një qendrim tipik reciprok, Serbia se një Kosovën dhe anasjelltas, por a do të sjellë një komplikim më të madh për serbët e Kosovës, të paktën pjesën e jugut dhe të qendrës së vendit që kështu mund të radikalizohen? Edhe mundet, por në fund të fundit, ata, pra serbët e Kosovës, duhet ta ndajnë përfundimisht, ai takojnë Serbisë apo vendit të tyre ku jetojnë, marrin rrogat dhe pagesat nga qeveria. Nëse Albin Kurti do të kishte hapur qendra votimi në Kosovë për këtë referendum, siç kanë bërë qeveritë paraardhëse, mund të ishte një gest i mirë dhe më i qetë, por a do ta kuptonte Beogradi? Deri tani që nga 99-a, jo vetëm që s'ka shprehur asnjë respekt e mirënjohje, por e ka shfrytzuar për aspektin se Kosova është pjesë e Serbisë. Sot Aleksandar Vučić mund të bëjë fushat kundër Albin Kurtit, nga që nuk ka hapur qendra votimi në Kosovë, duke e konsideruar si ekstremist. Po a do të hap Vučić qendra votimi në Preshev, pasi shumica e qytetarëve të Luginës kanë pasaporta të Kosovës? Deri tani nuk e ka bërë. Atëherë, realisht vendimi i Kurtit nuk është se i zbut marrëdhëniet me Beogradin, por edhe nëse do t'i zbuste, nuk do të qullosste gjë. Megjithatë, do të jetë interesant vendimi i serbëve të Kosovës, pasi ky referendum duket si paradhënie për atë tjetrin që pritet të merret pas 6 muajsh e ku Kosova do të njihet nga Beogradi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.